Ja, pra miqtë e mi, pas siglës jemi këtu së bashku në kuzhinën tonë Reze Dielli, ku edhe sot zonja Tefta na pret për të gatuar së bashku. Është këndshëm kur ne jemi këtu në shoqërinë e njëra tjetrës, por dhe të njëri tjetrit, sepse duam që të shumë meshkuj të gatuajnë me ne, jo vetëm femra, apo jo zonja Tefta. Ashtu është. E thash, si për gjinin femërore, ashtu edhe për mashkulloren. Mirë se të gjejmë. Më dukesh pak e lodhur sot. Do shplodhemi duke gatuar? E reflektoj. E reflekton një çik. Ose të paktën unë e dalloj. Po tani të themi që vitet bëjnë të vetën edhe ndoshta e reflektoj më tepër lodhjen. Jo, jo, ndoshta se që jeni rini. Jo, e lodhur për të bërë gati gjithë këto gjëra që ke vendosur bukur këtu. Mirë. Dhe që ne do të gatuajmë me to. Çfarë kemi sot? Atëherë, çfarë kemi sot për drek? Çfarë kemi sot për drek? Po. Çdo familje. E bën çdo familje, por jemi ne ato që i kujtojmë. Se çfarë mund të bëjnë? I ndihmojmë, shpresojmë. I ndihmojmë, pra. Unë kam menduar sot të përgatisim disa kroketa me peshk, po. Të cilat janë shumë të këndshme, edhe të shishme, po. Edhe si periudhë, mirë jemi për të konsumuar dhe peshkun, apo si pas dietologëve, të paktën, dy herë në javë duhet ta konsumojmë atë. Në format të ndryshme, në format që ne na pëlqen. Sot për shkakun e kemi kështu, po, si kroketa. Po, e kemi kështu dhe do ta shoqërojmë me një salcë, të cilën pothuajse e kemi bërë gati. Po. Kemi kaluar spinaqin në ujë të valuar me krip, e kemi kaluar në ujë të ftohtë dhe e kemi lënë tani të kulloj. Dhe do të shohim së bashku se si do ta përgatisim të salcë. Po. Ku në përmbajtjen e vet do të jetë një thelbi udhër, pak fare qep, të thatë ose dhe të njom, mund të apo të freskët mund të përdorni, si mas shije, si ju keni, gjithashtu dhe pak pana, apo... A e qumshin? Jo, e kam fjallën që në vënd të panës mund të përdorni dhe pak qumësh, për t'i dhënë për t'a plotësuar shijen. Pa. Duke mos munguar, kripa, piper i zi. Pra, për të përgatitur këto kroketa, ne kemi marë fileto peshku, ose juve mund të nxini vetë fileton e peshkut. Pjesën e tulit, ëh? Por ka një gjë që duhet bërë një përzgjedhje. Lloj peshkut. Lloj peshkut. Për shembull. Lloj peshkut që nuk ka erë karakteristike të peshkut, që nuk ka shumë hala, ëh? Dhe në këto hyn për shembull lebreku, hyn merluci, hyn peshku gjel, ëh, që është shumë i mirë dhe i gjejmë në detin jon. Dhe pra e rëndësishme është që mos të ketë atë se ka dhe peshq që kanë e kanë karakteristike në vetë vete një qik më të rënd. Më të rënd. Atere, kemi fileton e peshkut, gjithashtu vezë, buk, të cilën do të njomim në qumësh, po përpara se të njomim, ne do të heqim këtë koren e bukës, pasi ajo tuli është pjesa që do të zbutet më mirë dhe do përshkohet më mirë në brumin e këtyre kroketave. Po imagjino të shijosh kroketa dhe të qillojë ndonjë copë kore aty brenda për shkak, po pra, sikur s'ka lezet. Po, jo, nuk nuk shkon. Nuk shkon. Atëherë heqim këto, të cilat neve tani më jemi mësuar, stina fillon dhe freskohet dhe këto kore ne nuk nuk i qojmë dëmë. Nuk i qojmë dëmë, se i bëjmë një trana, po i bëjmë dhe një papare. Pa. Ka marrë mali? Jo, në fakt nuk ka marrë mali, sëpse e bëjmë shpesh. E bëjmë shpesh për vajzën, po. Bëjmë për vajzën, e bëjmë dhe për vetë. Me atë rast, shtoj dozën. Mirë fare. Atere, edhe fetat e bukës, të cila do të njomim në qumësht. Të po i heqëm, në? I hedhim pak qumësht. Ka dhe variantet të tjera si mund të përdojmë të koret e bukës. Për shëmbull, një nga variantet që më kujtojë që keni sugjeruar juve, mund t'i kalujmë në tigan kubik-kubik dhe t'i ashtojmë në një supe për sipër. Po, shumë. Ose t'i thajmë në furë dhe pasta i grimi bëjmë peksi madhe. Pikërisht. E të tjera, të tjera. Shumë. Atëhere, do të përgatisim edhe, si që thamë pra, fileton, e presim atë. E kemi kontroluar për halat e të tjera. Dhe marim ato grirësen. Grirësen? Më mirë ato grirësen. Dakor. Se e bëjmë dhe më shpejt punën. Dhe i kalojmë të gjitha, i kalojmë në grirje. I shtojmë këtu? Po, atje do t'i shtojmë. Duke marim një lukë.
Do të shtojmë këtu qepën. Ne kemi shkruar në recetë dhe kemi bërë gati. Ta ndjekim recetën atëherë? Mund ta ndjekim. Po, ta shohim në ambisat që gjatë kohës që ne merremi me grirjen edhe me proceset gatitore, ato shënojmë. Patjetër. Gjithashtu një thelbi hudhër. Pra të gjitha elementët që ne përmendëm, i kalojmë në grirëse dhe i bëjmë një brumë. Pastaj do të përgatitemi me elementë të tjerë, siç është peksi i madh, siç është vejza dhe pak miell. Në rregull. Duhet të ndjerë pak miell apo? Një minutë, se kemi kohë. Enida. Atëherë kemi hedhur peshkun këtu, kemi hedhur qepën, kemi hedhur hudrën, do të shtojmë tani bukën. Do të shtojmë një vezë për këtë sasi që unë kam marrë. Juve e keni në recetë se sa do të përgatisni, do më thëmë për një familje prej 4 personash. Duke shtuar këtu kripën, duke shtuar pipenezi dhe erzat si majdanozi dhe kopra. Kopra, të dyja. Kopra shkon shumë për peshku, në? Në rastin konkret, po. Po. Atëherë dhe pipenezi. Do të shtojmë këtu kripën. Është një formë që ne vemi duke përgatitur. Kemi bërë dhe të tjera kroketa. Kroketa të cilat përgatiten me kremin apo brumin në formën e beshamelit, në qoftë se të kujtohet. Pastaj kemi kaluar në zierje, ose mund t'jetë dhe peshku i pjekur që mund t'a ketë mbetur, të hedhim dhe erzat, që mund t'a ketë mbetur. Si që është kur e pjekim thjesht në furë, pa asortimente tjera, mund të ketë mbetur, si që mund të ndodhë me mishin, dhe ato e grimsojmë dhe e kalojmë tek brumi që kemi përgatitur, beshameli, i cili ka dhe vezën, ka dhe qumshin, ka dhe gjalpin, dhe formojmë kroketat në formën e brumit. Sot ne po i bëjmë në këtë formë, si në formën e qofteve, të cilat do t'i kalojmë pastaj në miell, në peksi i madh apo bukën e thekur të grirë dhe vezën, ha. Po pse i grive aq shumë, do t'i kalojmë këtu? Ja, këtë bëra. Fortë zakon. Bëra. Gabimin, jo vetëm atje, po kemi dhe jo gabim, në sigurisht. Jo gabim, po. Nejse. Nejse. Atëre edhe majdanoz. Atëre këtë po e bëjmë si pas të këshillës e Nejdo, thaj e në direkt. Unë duha që mos lodhe. Êshtë e vërtet kjo, shumë e vërtet. Kjo e bëve primi, kështu që s'ka arsye. Po nga që jemi mësua ne, ta bëjmë këtë veprime dhe... Forse zakone. Jo se e dëmtuam. Jo. Mirë atëre. Vazhdojmë. Zonja Tefta, po këtë majdanozën shumë të freskët e kopërën e gjithë përperime. E po tani ne jemi mësuar dhe nuk mund të shmangim. Po, mja. A ku jemi mësuar, si jemi mësuar në? Jemi mësuar dhe se shmangim do të këtë lëvizje që bëjmë, do të thot nga bryli tek vlezit Bermeta. Po. Me ato perime dhe frutat mrekullushme, të fresta, si qikoni, siguri kemi këputu tani në këtë qasë. E vërtet. Ata furizohen çdo mëngjes dhe për konsumatorin kjo është gjë shumë e mirë, sepse jep garanci ushqimore për gjithë shka që ata mund të blenë. Dhe ka rëndësi dhe fakti që shkon në një vënd të vlezrit Bermeta dhe i gjenë të gjitha. Të gjitha ashtu, se vërtet. Nuk do është përndaj është dyqan me dyqan, se dhe i është problem, koha. Atere, kemi përgatitur të cilin neve do të plotësojmë kur e shojmë në këtë formë. E plotësojmë edhe me pjesën e bukës ose me peksi madhen, ose në qofë se s'kemi dhe peksi madhë, mund t'i edhim dhe pak miell për ta plotësuar si duhet, brumi që kemi përgatitur. T'i eqim këto? Po, ato mund t'i eqim. Shumë mirë. Atere, e shtojmë pak këtu.
Ta pastroj ato se mos na duhet më mbrapa. Ja, dhe këtë. Të na duhet për spinaqin. Po, po, po. I kemi bërë gati tani dhe i kalojmë në skuqje. E lëm pak brumin, të lidhen aromat me njëra tjetrën dhe do të përgatitemi me shoqërimin e këtyre qofteve apo kroketa që ne po përgatisim. Çdo të shoqërimin, do të thotë që do të përgatisim një salcë, të cilën do të kalojmë në një tigan, spinaqin të cilin e kemi përgatitur. E kemi dhe një valë për para? Po, e kemi dhe një... Ne kemi kaluar pak në valim, në ujë të valuar me kryp, e kemi kaluar pasaj në ujë të ftohtë dhe e kemi lënë të kulloj. E shohim se për të ruajtur ngjyrën e spinaqit, edhe salsat në marrin një ngjyrë të mirë, apo jo. Atëherë, e kalojmë në tigan duke shtuar këtu, qepën, duke shtuar udrën. Pra spinaqin, si që kemi valuar, do t'i japim shijen e duhur. Po. Atëherë, një hudër. Edhe shtojmë dhe pak qep. Edhe qepën këtu. Të cilën do t'a presim në formën e vetë. Në formën e vetë. Ashtu si që është hollë. Po. E kalojmë pak në shplarje. Dhe e presim në formën që vetë qepa ka. Në regullë. Dhe iqim pak të. Të vënë një tjetër? Vendosim një nga ato të perimeve, me që ja ty afërti, dhe. Qëfar të bëj? Mosu lodhe gjë? Jo, qëfar të... Jo, me që ja t'u afër, thash të majmë të peri... E mora, pa problem. I kemi të ndryshme talirët. Atere majmë thikën e përshtatshme, të bëjmë prerjen si duhet të qepës. Atere, do të fillojmë të përgatisim spinaqin, salcën. Po. Që do të shoqërojmë këto kroketa. Shumë që këtë recetën në ekran. Po. Anvisat e kanë të rëndësishme recetat. Të kroketën e peshkut. Në regull. Ja qëfar nevojitet edhe gramaturat për kace. Për punimi i spinaqit, sigurisht është me vajnë e ullirit, por është shumë i shishëm dhe me gjalpina. Po. Si kur e bëra gati një hudër? E bëre, po më duke të i përzjeve bashkë. Mirë. Hudra sa më vojnë, kemi plotë. Qërojmë një tjetër. E qërojmë një tjetër. Kështu është në shtëpin tonë. Ja dhe hudrën. Dhe kalojmë spinaqin. Mbi të. E marrin shijen bashkarisht ato tani, jo? Sigurisht. Do me thënë, në këtë mënyrë kemi kaluar... Spinaqin, se tu ashtë në qovë se duan të abëjmë sotej, do me të mbetim një kalimi shpejt, ose edhe për të shoqëruar, ose për të bërë një salat. Po. Por, mund të kalojmë dhe kështu për t'i dhënë aromën dhe me qepën edhe me hudrën, duke shtuar këtu piperin e zi, edhe unë kam qef pak armës katë ke spinaqi. Qovë për salatën, apo dhe për... salca që ne mund të përdorim. Atëhere, e provojmë për krypën, shtojmë dhe pak kryp, që t'i japim
shijen e dur. Dhe i do ta kalojmë direkt në frullator. Apo? Po, në grirje. Do ta frullojmë në grirje, po. Ati do t'i shtojmë edhe panën në mënyrë që t'i japim shijen e dur. Ka forma nga më të ndryshme për përgatitjen e salcave, mund të përgatitet me qumshin, mund të përgatitet me lloje djathrash të ndryshme që shkojnë me spinaqin, ne do ta bëjmë në këtë formë. Atëherë shtojmë edhe panën. Mhm. Ne kemi marrë këtu pranë. Kripën dhe piperin e zjarë, muskat, dhe ja kemi shtuar në rregull. Duam që ta bëjmë salcën më të përqendruar, mund ta kalojmë edhe një herë në zjarr, po? Dhe në një tigan të ngrohtë dhe dy herë e trazojmë atje, ajo do të bëhet më e përqendruar, po ka rast kur e duam atë salcë ashtu, ndonjëherë që mund ta konsumojmë me brusketa, mund të përgatisim edhe pak krem bechamel dhe ja shtojmë spinaqit për ta bërë akoma dhe më të përqendruar. Atëherë kemi përgatitur këtë salcë që do të shoqërojmë qoftet apo kroketat që ne do të përgatisim. Kemi përgatitur brumin e kroketave këtu. Atëherë, zonja Fifta, sa të bëhemi gati, ne do vazhdojmë me perime që do kalojmë në zgar. Me perime që do kalojmë në zgar, ndërkohë zonja Fifta ka bërë gati të gjitha, këtu i ka lari, ka pastruar. Unë dua të komunikojnë çik me anvisat për ato pjesë që ato e kanë të rëndësishme për mënyrën se si ne mundohemi të jemi praktik dhe sa shpejt i realizojmë recetat nëpërmjet pajisjeve ndihmëse që sugjerojnë këtu nga kuzhina jonë. Për shembull, Chop Chop është një nga emrat shumë të rëndësishëm me standard gjerman, ku ju mund të apërdorni për të kryer të gjitha llojet e grirjeve dhe të prerjeve, po kryesisht të grirjeve. Është një pajisje shumë praktike, shumë estetike, dhe ju në përmjet kësaj pajisje mund të realizoni grirje duke filluar që nga erëzat, frutat e thata, fruta, perime të ndryshme, duke mos hargjuar fare kohë, duke qenë të shpejt dhe duke grirë në mënyrë më cilësore gjithë shka. Sigurisht që kjo që shihni tani në ekran është oferta fantastike që ofron Chop Chopi. Në qoftë telefononi tani në numërin që shikoni në ekran, në shtëpin tuaj do të mbri një set në përmjet një kutije e cila ka dhe shumë durata brënda, duke filluar dhe nga një grirës Chop Chop i dytë. Nga 4 tasa me kapak hermetik, ku ju mund të ruani dhe produkte të cilat grini, mund të ruani në frigorifer pa shpërndar fare aroma në ambientin për rreth, dhe një gjë shumë e rëndësishme është që ky tasë që shikoni këtu është totalisht i përshtatshëm me diametrin e Chop Chopit. Thika nëpërmjet së cilës Chop Chopi grin është tërësisht inox, e lakuar dhe kjo e rrit cilësinë e veprimit që kryen, pra grirjes, tavola me material antibakterial dhe informacioni në dy gjuhë, në shqip dhe në italisht. Telefononi tani dhe nuk do të zhgënjeheni. Atëherë, zonja Tefta, me çfarë do të vijojmë tani? Unë shikoj Maxi Manuel. Po. Do ta përdorim, çfarë do të bëjmë atje? Do ta përdorim Maxi Manuel, duke shoqëruar vërtet këto kroketa me salcën me spinaq, por edhe një sallat me perime. Do të shkonte shumë, me siguri. Po patjetër. Po themi ndonjëri oneve, unë jo. Nuk si mund të rezistojmë dot. Sigurojmë që ta bëjmë këtë sallat sepse kemi këtë Maxi tepsi. E themi kemi këtë Maxi tepsi
në strukturën e saj me ato grimcat e gurit që na duket sikur jemi në një plakë buri. Po. I gatuam gjërat si në një plakë buri. Pikërisht, pikërisht. Kjo sjell atë revolucion në kuzhinë. Patjetër. Atë ndryshim. Atëherë, do të bëjmë nga puna, perimet, për shembull. I marrim me radhë këtu pranë. Edhe këto domatet e vogla. Këto i lëmë një anë sepse na duhen pak më vonë, pasi të përgatisim edhe të majmë dhe pak miell. Dhe bëjmë prerjen e perimeve sipas asaj që ne kemi fantazuar ose do të bëjmë servitje në pjatë, një gjë shumë të thjeshtë, në formën e shiritit, në formë rombi, në formë rrethore, si të dëshirojmë. Mjafton që të kemi perime të cilat janë shumë të shëndetshme për ne. Po. Atëherë, në qoftë se perime do t'i përgatisim më parë, pa tjetër që do t'i kalojmë në ujë, në mënyrë që ato të ruajmë në freskin. Këtë e dim tashmë, e kemi bërë disa herë, dhe e kemi thënë disa herë së bashku. Do t'i presim të plota, sepse ashtu do t'na jepet shija dhe më mirë. Specin e kuq, madje unë kam marrë dhe pak karot, sepse më pëlqen ajo ngjyra, si të thuash, në pjatën time. Atëherë, edhe ata ndezim specat, po e ndezim tani, të na ngrohet. Mund të bëjmë edhe një veprim, dhe ta kemi parasysh ambicat, kur neve pjekim një spec. Po, qëfar duhet bëjmë? E fusim në furë ose e pjekim në zgarë, si që ta bëjmë ne tani, dhe pastaj detyrohemi të heqim cipën. Po, është problem ajo cipa që shkëputet. Mund ta bëjmë edhe që në fillim tani. Ta qërojmë? Po, ta qërojmë në këtë formë, edhe e kemi gati. Ja. Shumë ide e këndshme. Sigurisht që është një spec që është i plot, ha? Po. Është i plot. Dhe nuk lodhemi që të bëjmë edhe si të thuash heqjen e cipës, duke vendosur në një letër kuzhine, apo duke e kaluar në një, duke e mbledhur me një picet për ta zbutur dhe për të hequr cipën, a? Pa. Atëhere, i bëjmë dhe këto të plota, sepse kështu i duam dhe në salatën tonë. I vendosim në njënë, ku do t'i kriposim, t'i bëjmë gati, si që kemi bërë dhe e të tjera. T'i heqim? Po, mund t'i heqim. Falim derit, nësa duhet kjo. Mirë. Gjithashtu kemi përgatitur edhe patate që janë të ëmbla dhe si që kemi këtu patate të cilat ne kemi lënë me gjithë cipën e vetë dhe do t'i kalojmë në zgarë. Kemi bërë një gjysëm zierje, i kemi hedhur patatet në ujë të valuar me kripë dhe kemi bërë një gjysëm zierje. Tu ka filluar vala e punës për të vendosur gjithë perimet mbi tashmë zgarën Maxi Panuel, them këshu sepse Maxi Panuel mund të marrë, le të themi, funksionin si pas dëshirës suaj. Me gjitha të ndjekim dhe një resetën që zonja Tefta është duke përgatitur, sepse është vërtet me interes për ambisat që dhe ato të shënojmë për bërësit të cilët ne po i përdorim në gatim sot.
E kemi mbushur tepsin plot, do një tefta. Mund të përmledim shumë familjar dhe shumë miq në këtë maxi tepsi. Atere, ja, duke kaluar edhe qepët. Pra, shiko që kemi këtu. Qep, domate, kunguj, speci kuq, speci shil, patate, karot. Normalisht që do të keni një shëndet shumë të mirë në qofë se konsumoni të gjitha këto perime. Dhe të gatuara në maxi tiganin panuel, ju s'ka bëhet me shëndetshme. Nuk përdorim yndyrë ose fare pak. Fare pak. Perimet nuk digjen sepse gatuhen njësoj si në një pllak guri. Dhe cilësia është maksimale pasi temperatura është në masën e duhur, gjë që ju mund ta kontrolloni nëpërmjet këtyre figurave me ngjyrë portokalli në pjesën anësore të maxi tiganit. Duke mos i lënë shumë, të shpërbëhen perime, duke i lënë, le të themi pak al dente. Patjetër, ja do t'i shohim tani. Dhe gatimet janë më të shëndetshme, këtu është qëllimi. Do thonë, dhe ambisat në shtëpi mund gatuhen njësoj si një shef kuzhine në restoran, pa pasur problem fare. Patjetër. Në qoftë se ju telefononi tani, ja sa po shfaq në ekran numri i telefonit, Maxi Panuel vjen tek ju, përveç dy dorezave kapseve që ju ndihmojnë mos digni duart, vjen edhe me një dhuratë. Me një mini tigan, me të njëjtin material, antiaderent, pra që nuk ngjit, mund të gatuani vetëm për veten tuaj, pa përtuar as pak, ose mund të bëni salca të ndryshme ose gatime në sasi më të kufizuar. Kështu gatimi kthehet në një kënaqësi për të tërë. Pra paguani vetëm Maxi Panuel dhe tigani, bashkë me transportin, 0 lek, nuk paguani asgjë. Ja, shikoni sa komod është Maxi Panuel. Është dhe jo vetëm kaq, po kjo bën dhe ato që mendoj unë, e kam dhirë nga eksperienca e përdorimit të saj, që lidhe dhe misira. Po, të mbledh. Të mbledh, pra, duke bërë këtë zgarë të tillë, të gjitë të rotu duke titur aromën, këtë aromë të perimeve të ndryshme, e këtu lindë dhe edhe misia, si të thua. Po të anëzirin politikanëve, se nuk na shtrëngojnë akoma, nuk na shtrëngojnë duart, janë me hundë dhe buzë me njëri tjetërin, si t'ja bëjmë. Ja, një e në fakt, guzhina të Manuel, guzhina të afronë. Edhe me perime ndryshme, të nabusqeshin pak. Ti gjenë pak pikante ato perime. Pra, që t'u djegi një qikë edhe. Po, në rejtë. Ja, shikoni sa shpejt realizohen dhe pa u shpërbërë të gjitha perimet. Në rregull, tani kalojmë tek Receta tjetër, që ne e prekëm në fillim, e prekëm në fillim fare, dhe kemi përgatitur këtu një tenxhere me vajin, po, kemi këto. E, pra. Kemi këto të cilat në ndimojnë edhe e lëvizim si të duam. Aroma është të mrekullueshme, ju siguroj. Kështu që mos nguroni. Ta përdoni e ta blini të lojë Maxi Panuel. Atere, kalëm këtu, se ndoshta mos na ikën dhe koha. Marim pranë dhe vejzët. Po, i kemi këtu. Tani, duke ju referuar kësaj recete që ne po e vijojmë, sepse misjen e kemi bërë që në fillim të emisionit dhe përgatitjen e vetë, po të duan anvisat ose familjarët të tyre, nuk shkëputën dot nga shia tradicionale, ne sugjerojmë për shumë që të kroketa të shoqërojnë dhe me një oriz dhe uta. Janë një është takonisht përshtatje e mrekullueshme. Fantastike, edhe mund të përzgjedhin llojin e orizit që kanë dëshirë dhe ju shijon atyre më tepër, pasi emri te uta ofron një sër, ose le të themi një gamë të gjërë të orizrave, sepse, sigurisht, kur flasim për orizin, ajo nuk është vetëm një. Janë llojet e ti, mënyrat e përpunimit, dhe sigurisht që gjithë të lodhje u akursen anvisave emrit e uta, që përpunimin dhe paketimin e bën në standarte të përcaktuara, standarte europiane, dhe vjen në këtë paketim, ku ju vetëm mund të bëni zgjedhje në treg. Sigurisht që emrit e uta ofron shumë produkte të tjera, për shumbull, dhe të ëmbla, duke filluar nga budingjet, nga llojet e krem çokoladave, krem karamelve, që ju mund mos lodheni fare, vetëm një përzierje në qumë është të ftohtë, dhe gjithçka është gati për shijet tuaja. Ja, ka që ishte, duket se përfunduan perimet e zgarës. Do t'i lëmë këtu le të ruajnë në ndecin, se të keni
i kemi parë, si thuash, që janë në pjekjen e dur, pa u... Fantastike. Shpërbërë. Faleminderit, ma vure gjithë të tepsi për bara. Të mrekullueshme, në fakt. Të mrekullueshme, aroma është ja. Ja dhe aromën mua ma hedhë. Ja, e, po të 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 Atere, kalojmë tek përfundimi i këtyre kroketave, po. Për të cilat ne kemi marrë për para një pjatë me mirë, një pjatë me peksimat, një pjatë me vejzë, me vejzë të raut. E ngrohim vajnë në aqë sa duhet, dhe kalojmë në skuqen e tyre. Gjithashtu, do të majmë dhe një pjatë në cilën do të vendosim një letër guzhine, ku kroketat t'i kalojmë në... Në thithje. Në thithje në të yndyrës të tepërt. Para se të servirë në pjatë, e mira që yndyrat mos jetë. Pikërisht. Atëhere... I kalojmë këtu, i bëjmë në formën e qoftes, i bëjmë në formën e formë cilindrike, i bëjmë si duam. Vrumi është i butë, shihet i shkrifët. Në regu. Ne do të bëjmë këto, e iqim këto më njërë. I veshëm shumë e mje, në mjë që mos të bëjmë dhe duartë. Dhe pasta i apim formën si të duam. Ta shëqërimi tyre me salcën dhe me perimet. Fantastik, një vak të super i kompletuar. E bëjmë të lyerjen me mjelin, në mënyrë që dhe vejza të jetë qëndrushme, që ta marri pjesa e qoftes. Dhe pasaj kalojmë në bukën e thekur të grirë, ose në peksimat. Dhe do të bëjmë gati pasaj pjatancën në cilën e do t'i kalojmë. I punojmë pak shu që t'i japim formën e duhur. I kalojmë në peksimadën. Gjithashtu dhe aty do t'i punojmë. Do bëjmë me duhur që shtë vërteta. Anvisa të kuptojnë këtë gjë? Po, pa tjetër. Janë shumë të buta dhe nuk mund të manovrojnë ndryshe. Atëhere, duke i pudrosur, mirë është të përgatitem për para, në mënyrë që të miret masa e bukës dhe skuqja të bëhet si duhet. Pra duhet të qëndrojnë pak, o? Duhet të qëndrojnë pak, po, pa tjetër. Edhe vejza do të miret nga brumi, apo të citet, të themi. Mund t'i bëjmë në këtë formë, ta mund t'i bëjmë edhe në formë tjetër, si që është kremi apo brumi bechamel, dhe pastaj hidhet peshku, të cilën mund t'a kalojmë në një zjerje në avull, dhe pastaj e kalojmë në brumë. Dhe bëjmë të veprimin tjetër. E lëmë dhe pak, të më duket nuk është nxehur mirë. Si duhet. Besoj filluan tani, të... Po, filluan. E provojmë atë, ja e provojmë në këtë formë,
që të jemi të sigur. Një minut. Se na dolën bishtat metalike, për gjë. Metalike, po. Kemi dhe... Ja, ku kemi këtu. Spatulat e durit. E vendosim këtu. Në shikon, kur të filloj të bëj zierje këtu, atëherë temi që është... është gati vajë. Nuk është nxehur sa duhet. Nuk është nxehur sa duhet. Kjo është prova që mund të bëjmë. Ja, tani filloj, pësoj. Po, tani filloj. Këto i eqim, këto në duen. Sa për një pjatë? Sa për një pjatë. Në regu, shprej dhe më paktuar. Skuqja, shohim që bëhet në vaj të bollshëm, po, skuqja është në vaj të bollshëm dhe do të themi dhe për zonjat të cilat mund të kenë ardhur tani në anjë report në kuzhinën tonë dhe mund të përmendim se çfarë bëm deri tani këtu. Kemi përgatitur këto qofte apo kroketa, mund t'i quajmë përderisa i kaluam në vezë edhe në peksimade, mirë, vezë dhe peksimade. I lëm të bëj një skuqje të artë themi neve në kuzhinë. Si e kemi përgatitur brumin e këtyre kroketave? Bëjmë një kujtes. Po, të bëjmë një kujtes me fileton e peshkut, mund të bëni dhe me peshkun, zakonisht ne pjekim peshk në shtëpi, që e fusim në furë, mund të mbetet në një peshkë. Pjesëtarët e familjes nuk të shërojnë, të shiojnë ma atë lloj shije. Dhe mund t'i bëjmë kroketa. Zbona në visa manovron. Manovron dhe i bëjmë kroketa. Dhe në përbërjen e vetë ka buk e cila është një omur në qumësht, ka gjithashtu kripën, pipejnë e zi, erzat si majdanozin dhe kopërën që shkon shumë në këto lojë qoftesh. Gjithashtu kemi qepën që e kemi hedhu në këtë brumë, dhe pak fare peksi madhë. Këte e bëjmë në vazhësi të formimit të brumit. Kemi edhu dhe vezën, në qofë se brumit shumë i butë, mund të shtojmë edhe pak peksi madhë. Por, brumit duhet të qëndroj, dhe duke qëndruar, a i bëjt mëj përqëndruar. Nuk mbetet ashtu i butë, si në fillim fare. Ja, pra dhe skuqja e kroketave, si që thamë pra në, ose si që përdojmë ne në kuzhinë, në ngjyrë të artë, si reze dielli, apo jo? Pa tjetër. Dhe i kemi gati. I kalojmë në letrën e kuzhinës, në mënyrë që thise, në mënyrë që të marrin ngjyrën e tepër. Por, kemi përgatitur dhe një salcë me spinacin. Spinacin pasi e kemi larë shumë mirë me ujë të botëshëm, të rjetëshëm në rubinetin tonë, me ujë të ftohtë, pasaj e kemi kaluar në ujë të valuar me kripë. Pra, ka valuar ujë, kemi shtuar kripën, pastaj kemi shtuar spinacin. Këte e bëjmë kur ne e duam për salat, kur ne e duam për salcat të ndryshme, në mënyrë që të ruajmë gjurën e spinacit, si që shikojmë edhe në tasin që e kemi përgatitur. Pastaj e kemi kaluar në tigan me hudhër qepë, kemi shtuar dhe pak qumësht ose ajk qumëshi. Qumëshi si pas mundësis. Ajk qumëshi. Kripën, pipejën e zi, arën moskat, nuk e i se spinaq. Jo, nuk e haroj, sepse shkon shumë. Shkon shumë, po. Ja, pra, edhe kroketat. Në të formë, e mbyllim. Pra, e kemi të mjaftushme për pjatën tonë. E afrojmë pjatën. Dhe... Fillojmë servirjen, në? Edhe fillojmë servirjen, po. Fillojmë servirjen. Kemi përgatitur dhe një maxi tepsi, panuel, me perimet nga më të ndryshme që ju mund të zgjidhni në shtëpin tuaj. Si në formën e zgarës, pra? Pra, i kalojmë në zgarë, duke shtuar atje. Kripën, piperin, për t'i dhënë shije.
Ja i vendosim edhe kroketat. Ja tre janë të mjaftueshme. Gjithashtu do të shtojmë edhe do vendosim edhe perimet, ëh. Të cilat mund t'i përgatisim më parë në një enë të veçantë ose këtu tek tava mund t'i hidhet më njëherë limoni, ja, në këtë formë. Për t'i dhënë shije. Për t'i dhënë shije. Dhe i kemi gati, no? Po. I kemi gati. Që nga patatja. Ja, shoj. Që nga karota mund t'i hedhim kështu të veçanta apo një spec apo një spec të kuqe dhe është e mjaftueshme në këtë formë dhe duke vendosur dhe një degës të koprës haruam specin e verdh po se duhet një qi kontrastë duhet pa tjetër e ja dhe specin e verdh edhe e kemi në regullën. Që nga qepa e përpunuar, e të tjera. Edhe pjata është gati. Një degës nga kopra. Nga kopra. Po. Edhe e kemi gati. Edhe e kemi gati. Po. Kështu? Kjo është një pjatancë, le themi, e mjaftueshme për një person ku ka brënda dhe produktin kryesor, dhe salcën shoqëruse dhe salatën. Mirë, zotja Tefta të lumë shënduar, besoj janë kënaqur anvisat sot me gjithë të pjatancë elegante që kemi servir, e kemi realizuar në një kohë rekord, le themi, pasi janë bërë shumë gjëra, në një pjatancë të vetme, dhe ju bëftë mirë, kaq mund t'ju themi, ndërkohë që mos haroni, nesër jemi këtu me të tjera receta, zonja Tefta mendon dhe punon për ju që të gatuajmë të gjithë së bashku në mënyrë sa më praktike.